31 vjeçari Kristian Cena I arrestuar një vit më parë për vrasjen dhe zhdukjen e 16 vjeçarit Maringlen Gjonaj në Kurbin, do të përballet në gjykat me akuzën e vjedhjes me pasoj vdekjen. Pas disa seancash gjyqësore paraprake dosja penale me të pandehur të riun nga mamurrasi, ka kaluar për gjykim themeli në gjykatën e juridiksionit të përgjithshëm në Lezhë. Veti akuzuari Kristian Cena e ka muhuar në vazhdimësi të ketë lidhje me ngjarjen e rëndë, por sipas dosjes hetimore të prokurorisë është arritur të provohet se 31 vjeçari e ka vrarë adoleshentin për t'i marrë një Rolex, si dhe një varse të cilat I kishte me vete ditën e ngjarjes. Vrasja 16 vjeçarit Maringlen Gjonaj u zbardh 4 muaj pasi u gjetën eshtrat dhe 7 vite nga zhdukja e tij. Autori I dyshuar I ngjarjes Kristian Cenaj ishte mbajtur nën vëzhgim që prej muajit gusht të vitit 2022 dhe u prangos në aeroportin e Rinasit ku po kthehej nga Italia, ku jetonte prej vitësh, pasi do të shkonte në dasmë në një të afërmit të tij. Ndërkohë nga ekspertiza mjekuligjore rezultoi se 16 vjeçari Maringlen Gjonaj është goditur me sende të forta në kokë, çka I shkaktoi vdekjen dhe pastaj është groposur në vendin ku ka ndodhur krimi I rëndë.